U rikthehem bashkë në studio, faleminderit që po vazhdoni të qëndroni me ne. Fare në fillim të emisionit e përmendëm që sot do të kemi telefonatat e juaja që do t'i presim me shpërblime, pas shpërblimet e para që do të telefononi nga Jusku, e për shpërblimet se çfarë do të fitoni, pas pak do t'ju njoftojmë, po së pari do të kemi një intervistë me Blerim Kurtishaj, menaxherin e marketingut digital nga Jusku, kështu që për këtë detajet rreth Jusku do t'na tregon Blerim. Mirëmëngjesi Blerim. Mirëmëngjes, si e fillimisht? Mirë, shumë mirë. Mirë që edhe ju provizoj për një emision kaq të mirë. Faleminderit. Jena ngoja ti më ndosh problemet më vonë vetëm pas pak? Pas pak, patjetër. Është mirë me bëu dhurata këtë mëngjes. Po. Okej, ishim dal pak te Jusku. Okej. Fillimisht Jusku është themeluar në vitin 1979 në Arhaus, Danimarkës, ndërsa para 18 viteve kemi hapur dyqanin tonë parë në Kosovë. Edhe vazhdimisht jemi mundu me sjell sa më shumë frymëzim për shtëpinë tuaj, këshilla për një gjumë të mirë, po edhe shumë oferta të mira. Po. Kualiteti, përkushtimi dhe besueshmëria që na kanë dhënë konsumatorët ka bërë që suksesi ynë më shtu, edhe peni dyqani tashmë kemi 7 dyqane, dy dyqane kemi në Prishtinë, kemi në Ferizaj, në Gjilan, në Gjakov, Pej dhe Prizren. Së shpejti po mendojmë edhe e kemi në planet edhe me hapë dyqanet edhe më shumë dyqane në Kosovë. Gjithashtu jemi prezent në 50 shtete të botës me mbi 3200 dyqane. Okej, mundesh më na tregu pak, e dim që Jusku ka një stil skandinav, edhe të veçantë në pak, mundesh më na tregu pak për dyqanet e Jusku? Është pak a shumë, ne e quajmë si atmosferë perfekte e blerjes, ku ka të bëjë kërësisht është një eksperiencë frymëzuese, me një dizajn minimalist dhe elegant dyqanit, duke fillu pej dyshemeve që janë pej drurit, pej ndriqimit, rafteve, dhe shumë tjera këto që, edhe kjo ka ndodhë, vazhdimisht jemi mundu me bazë diçka së më mirë, së më unike në treg. Edhe para 2 viteve kemi fillu një proces të riopte me një koncept komplet të ri, që ne kemi quajtur 3.0, edhe falë stafit tonë ka ndodhë me një kohë rekord. Është pritë shumë mirë nga konsumatorë. Po, është një jetë skandinave me produkte të lloj-llojshme, duke filluar që nga produktet që i kemi në shtëpi, mandej edhe produktet në kopsht, e shumë çka tjetër. Ishim dalë pak te produktet e gjumit po ashtu, edhe të reatis, ishim dalë pak mi përmend disa prej tyre, disa prej produkteve që janë shumë kërkuame. Koleksioni ynë i dhomës së fjetet është i karakterizuar me një dizajn unik, është një dizajn i mirëfillt skandinav, ku ka diçka për secilin buxhet. Nëse dikush është i apasionuar pas dizajnit interior, atëherë mund të gjetë gjithçka sa i përket mobiljes, për dhomë atë ndenjes. E që po i shohim që po. Për me i po e kështu pa të shem që janë te për të bukra, po vëse që po, janë shumë të kuve. E bashkë me këtë dizajn, na mundën neve juve më ju ndimu që dhoma juve në grënës më bësë sa ma bukur, sa ma trendi, sa ma komode, sa ma rashme, e diçka që ju knaqa dhe juve. Po që ta knaqës përveç se trupit edhe syrin, po ashtë. Po. Përveç produkteve të shtëpis, të gjumit që i përmendit dhe vjosa, i keni edhe produktet për kopsht, të shumë lojshme. Tashme është edhe veç është edhe sezona, edhe ne kërnomi me linën tonë të kopshtit, se është diçka që i kemi unike, asë e përket stilit dhe dizajnit, po dhe qëndrushmërisë, si të mbas ato pej drurit që janë qertifikune me standartë FSC, pasaj kemi ato këto janë kanë dizajne edhe janë pej qelikut, poliuretanit, aluminit dhe shumë të tjera materiale, pra që ti mund është mundje shumë komod me to. Dhe tjetë kualitative. Po, mund është me gjithë karike kopshti, mobilje, lanç karike, shilte, paviona, lamba, tavlina, treza, pender. Të pashmaqme që na nevojitëm gjithë të tjetë. Tashme kemi edhe shtetë rezitje, do më thonë gjithë shka që mundën me ta, që mundësh me fresku edhe ambjendit të tjashtëm. Jo veç ato në branqëm për dhomë gjumit edhe dhomë denjes, apo edhe për banjo, që kemi aksesor banjo, peshqer, dhe shumë të tja për materiale dhe ngjyra matë ndryshme. Dhe më thotë diçka që i përshtatë stilit tanë që mund është me regullu që ashtu që shtiki qëtë. Si mbranda ashtu dhe jashtë të pi. Po, e për kopsht ashtu më është edhe sezona, edhe vazhdimisht që mi të mundu me ndejtë. Me oferta gati, me afru
produkte sa më të mira për secilin konsumator. Po, ishim dalë pak edhe tek blerjet online. Po, webi jonë për momentin do më thonë mundësh me pa informata kogje të lojlojshme produkte, mundësh me pa produktet, sasit që e kanë stok, do më thonë jo diçka që është njërë në trek se zakonisht nuk mundësh me pa sasit e produkte, ku mundësh me gjithë, do më thonë të na mundësh me pa këtë sen, mundësh me pa zbritjet, mundësh me pa të kur e ka zbritjen, do më thonë gjithë qka është njërën se makë mirë duhet bërën, a kuptot që ne vazhdimisht jemi të mundu me edhe përdicu këtë pjesën e website që mu bon blerët online në njërë sa më të letë edhe konsumatori me kryç sa më shpejt ato që e donë. Po, i përmendëm pak si kalim thjashtu dekorimet dhe gjitha produktet e ndërkohë po i shohim edhe videot, janë shumë artikuj edhe shumë përzjedit që mundet me bëhet qytetarit dhe gjitha ata që dojnë me ndrejqë ambientet, sidomos në kohën e verës që syri do me po pak gjallërin, gjyrat të bukra e dizajnet ndryshme. Po, janë detajt e dekoret, janë detajt e fundit që vërtet e plëtsojnë ambientit tuaj të shtëpis, të matë mundsh me japë një pamje shumë të mirë me format më të ndryshme, si të voglja, si të mëdha, me pamje në është një disa forma intriguese që i përshtaten stilit, se ka dekore ndryshme, ka vazo, ku mund të vendos lule ndryshme, apo për dikush që në është nuk ja ka, nuk e ka akon me tregu ose me e bo diçka me nejtë gati për gjelbringin shpinë e vetë, mundet me lule artificiale që janë të lojlojshme, që mundën me plëcu komplet dekorën. Tu janë njësa tani edhe pejastikat dekorativ, dekorat vogla, shumë produkte tja që i gjeni në asortimentin e Jyskut. Po, për ndryshë pëndalemi me informua dhe shikus, që tashme telefonatat janë të opëra, ku mundën e me ti në numre në 049-9618-05, telefonuesit e parë që kanë me ti, do të shpërblejen, në momentin që thirën, do t'ju tregojmë se qëfar shpërblimi keni fituar. Qëfar keni fituar. Po, kështu që vetëm pas pak janë telefonatat e opra dhe do i presim telefonatat e juja, po vazhdojmë me na të rëku pak edhe rrët ofertave, çmimeve dhe zbritjeve të Jyskut. Po, për momentin kemi zbritje deri në 50%, është këtu shkaktuale që blenë deri me 14 korrekt, për të ashtë për ndirët të fesës së Bajramit, kemi një zbritje 24% në të gjithë divanët, kariket, të vëkumotat, të pjetë dhe tavolinat. Karosi mi gjithë me zbritje, po ndërkohë regjia nga për me dje që e kemi një telefonus që është duke nga aprit. Mirë më nxjesi. Mirë më nxjesi, përshëndetja e një lotë. Me këmë po flasë, me emrin bëj emrin një lutëm. Me Fatime Kastratin nga Fushkosova. Fatime Kastratin nga Fushkosova. Po. Apo? Falënderi shumë që u bëtë pjesë e lojë shpërblysa. Ndërko përja kalën fjallën Gelinës me ta zbulu dhuratën që i keni fitu. Po, atër telefonuën se i parën, në fakt ju, do të fitoni një jastek Velpur Vës, nga Jysk. Falënderit. Falënderit shumë që në u bashkan gjithët, e bëjshim me shumë datë kështu po ju thejme, edhe po që gjumë të rehatë shumë pa dushim në të. Falënderit shumë, ju përshëndetje. Falënderit të tjera, kolegën nga regjia do t'ju informojnë Fatime. Falënderit. Falënderit, këntëng. Ja, së të ku shkoj. Po. Shkoj, ja, së të ku t'ja bëj një viktë. Okej, po ndalemi që pari shumë duke bisedu. Po, ishëm të... E kemi me një atjetërin. Okej, interesimi për shpërblime është i madhë. Për pak e kemi. Okej, dekorimet ishim të shumë, ta foljëm pak edhe për blerjet online, po për vetë që shpreshojim ka të interesum që dëshirojmë i marë produktet e Jyskut, pashtu ka edhe të interesum të tjerë që përna ndjekë e ndështë ta dëshirojmë u bo pjesë e Jyskut duke u punësu. E kemi telefonusen. Mirë më gjësi. Po dëgjohet telefone. Mirë më gjësi. Mirë më gjësi. Alo. Alo, mirë më gjësi, me këpë fjasën. Po, me Rejhane Foniqi, po fletëne. Rejhane Foniqi. Prej cili qytetë, Rejhane, për në telefonon? Prej Lipjane. Nga Lipjane. Okej. Rejhane, keni fitu një set aksesorësh për banjo nore. Urime.
Faleminderit shumë. E keni edhe në foto nëse je duke na shiqu, foto në ekran. Po, po jam duke shiqu. Okay, kolegat ju informojnë për më shumë, se ku mundeni me tërheq shpërblimin edhe informatat të tjera po ashtu. Faleminderit shumë që na telefonove, Rejhane. Faleminderit. Urime për dhuratën. Faleminderit. Tash më ndalim me tek prap një telefonues. Ok, po më duket që disa të kryem pas telefonuesit të parë. Nuk ka si se, ok, këshim kryem ndoshta me pjesën e telefonatave i presim. Po, është telefonuesi i tretë që po thret, mirë më nxese. Alo, mirë më nxese. Mirë më nxese. Me këm po flasim. Me janë vërshim nga Vitnia. Edhe një harri ju lutën me emrin dhe mbi emrin. Enver Shema nga Vitia. Enver Shema nga Vitia. Po. Rregull Enver, faleminderit që ju ke bashkangjit pjesës së telefonatave. Tash Dielina tregon se çfarë ke fituar. Enver, keni fituar një tend Nord marka për 4 persona. Urime për dhuratën. Supermis. Qëndroni në linja dhe me një informata shpesh se ku mundeni me të rrish për blime. Faleminderit. Është një tend shumë e bukur, sidomos për kamp. Po, që për shojmë edhe në fotografi. Me sa të mi adhuroj një kam t'il. Është shumë i bukur. Ishte telefonata e 4, nëse nuk apoja po e 3? Po, ishte telefonata e 3, edhe 2 telefonues tjerë kemi. Besin edhe 2 telefonues tjerë cilët munden me na telefonu mi tërheq, vetëm edhe 2 shpëtbime e kam betë nga gjithësejt 5. Blerem, ishë ndalë pak edhe tek... E kemi telefonatën, okej. Jo, shumë mirë. Vazhdojmë. Mirë më nxese. Mirë më nxese. Me kë po flasim? Me Gjylën, Gjyla Limoni. Me emrin ju lutem? Limoni. Gjyla Limoni, nga cili qytet? Nga Lipjani jemi. Nga Lipjani, pas kemë telefonu së shumë sët nga Lipjani, që në keni zgju herët. Po, po. Gjylla, është përblimi i 4 për juve, është karrige e varën një të dalë urime, po bëse që po e sheni edhe në ekran. Kjo karrika. A është karrika gaming? Jo, është tjetër shpërblim. A, është një shpërblim tjetër? Po. A, kjo që nga tjetër, okej. Karrige e varën një të dalë, nëse e keni në fotografi, mi atë rëgu Gjylles, nëse jo, mi atë rëgani më vonë. E, është kjo? Është një karike luhat, se cilën mundini me vinë në kopsht, ose në oburin tënë nëse vetë shki shtëpi. Është një karike shumë komoda, edhe relaxuse, në bazë pamjes, që shpo mundimi me pa. E gëzohë shumë. Që shpritëzajnë maksimum e gëzajnë. Faleminderit shumë së nga telefonuat. Zotë mirë. Po e shojmë nëse kemi edhe fituesin e fundit, telefonuesin e 5, edhe shmullim në fundit që kemi me nda. Mirë më nxese. Mirë më nxese. Me kë po flasim? Me VB Ademin. Bedre? Azemi? VB Ademin. VB. Për e cilit qytet për nga telefonon fillimisht? Podujeve. Nga Podujeva. Libjan Podujeva. Okej. VB është shpërblimi i fundet që keni fitu një gaming karik snertinge. Se kjo shqiptu, se kjo shqiptimi e emrave skandinavë ndërshta është më njështirë. Kjo është kariga në fotografi nëse je duke na për cilë. Po, po, pa ndirë. Edhe nëse veç keni fmi, po përse që keni me i gëzu. Po, pa ndirë. Faleminderit shumë e për juve. Këto përmbyllen edhe telefonatat, edhe shpërlimet, ishë një zisej 5 shpërlime për 5 telefonusit e parë, patëm shpërlime të ndryshme, telefonusve të se i marën, telefonusit e parë ishën shumë të shpejtë edhe marën shpërlimet që ju s'ka ndarë sëtë. Mësëpoj, kësha desh me rrut gjithë fitusit, ata mu imi të rejtë shpërlimet dhe ty e në gjitha dyqanit ty e së të Kosovë, në fillimit e emisionit të përmendëm, vetë që ku i kemi dyqanet, mund mu drejtua në website tonin, ku mund mi gjeta lokacionin tonë, numra telefonos atë të,
edhe kështu, rrim edhe njerë. Po, ndërkohë Blerem, se në ndërprejnë shiku se interese jemi për shpërblimet, natyresht ishte shumë i madhë. Përveç të interesum me i malë produktet e Jyskit, ko ashtu dhe të interesum cilët dëshirojnë mu bo pjesë duke qenë punësum në Jysk. Qësh munden me kontaktu dhe qësh munden me u informu për me orë dhe me fitu një vend punë në Jysk? Për momentin konkurse topa nuk kemi, mirë po gjitha ta që janë të interesuar me punu në Jysk, në dyqanët tona, lërësht mundën me shku, me udritu në dyqanët tona, me plëcu formularin, apo me nga dërgu e-mail donat të tyve, se vinë tyve në hr@jyskdiskus.com. Po, besoj që këto ishën të rajë formatat. Po, gjitha këtë formatat merën për asyqë dhe gjithë shka është në rajë. Po, po shpresojmë që na kemi pas praktu nga Jysku edhe pse jo me jau fillu njerëzve kështu edhe shikuzve ditë mbarme nga një dhurat ka shmirë. Po, fakt shpërblimet kanë shumë të mira, krejt telefonuës që e i fituan këto shpërblime, kështu që e i përgëzojmë edhe njëherë. Faleminderit. Po, diçka për fund, nëse dhe më shtu, je i lirë. Rajkullë është, da. Mësë pari, faleminderit shumë për hapësirën, dhe fituësve edhe njëherë ju uroj, po shpresoj që anëtarë me kemi me bo prapë. Faleminderit shumë. Gjithashtu.